edhe momenti juaj më i paqshëm, më i bukur, më i qetë erdhi tani. Ju jeni ulur në një pozicion të rehatshëm, komplet relaksuar, duke lënë ditën e gjatë të ketë kaluar. Në këtë moment nuk ka asgjë për të bërë. Në këtë moment nuk ka asnjë mendim për të menduar. Jeni ju dhe vetëm ju, me qetësinë e brendshme që vjen kaq natyrshëm në këtë moment. Grotës në duar tuaja, jufton të shijoni dhe ndjeni ngrotësin dhe aromën e ti. Sytë tuaj shkëmbehen dhe bëhen një me shkëndijat e zjarit. Dhe ju jeni një me ato shkëndija. Zhurmën kërcëritje të leta të zjarit. Asnjë gjë tjetër nuk ekziston në këtë moment. Një frymarrje të thellë. Trupi juaj është akoma më i lëshuar, me qepallat që mbyllen akoma më lehtësisht. Me frymarrjen që nxirrni, mendja juaj është plotësisht në gjendje pushimi. Ritmi i zjarrit shoqëron mrekullisht ritmin e frymarrjes suaj. Do frymarrje, qetësia bëhet një oaz i vërtet kënaqësie. Ti je plotësisht i relaksuar dhe krijuar një qënje të vetme me gjithë shka përëndateje
dhe jashtë teje.